Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls, pra në këtë fund vit do të flasim për institucionet e sigurisë, do të bëjmë një rikapitullim se si kanë vepruar dhe në fakt në çfarë gjendje janë. Për këtë arsye mysafir në emisionin Puls sonte të ftuar janë Burim Ramadani, analist i sigurisë. Mirëmbrëma zoti Ramadani, faleminderit që gjatet kohët vini në emisionin Puls. Mirëmbrëma, po për herë të parë, faleminderit. Visar Sutaj nga KDI-ja. Mirëmbrëma Visar, faleminderit. Dhe Skender Pretreshin nga Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë. Mirëmbrëma zoti Skender, faleminderit që gjatet kohët vini në emisionin Puls. Burim, shkoj me juve, i kemi edhe këta djemë për balë të cilët kanë bërë analizat të ndryshme për gjendjen e sigurisë. Flasim më së pari për kërcënimin dhe sfidat që janë për Kosovën, për vendin tonë. Faktun po besoj që viti 2015 ka qenë vit sfidues në të anësi në aspektin e sigurisë, edhe si siguri përgjithshme ose siguri nacionale ose siguri publike, sepse kemi pas migrim të madh ilegal, kemi pas protesta gjatë tanë kohës ose në shumicën e muajve të këtij viti, pra edhe si aspekti i sigurisë publike, dhe ka vazhduar edhe me rreziqe dhe sfida tjera të sigurisë që janë të pranishme në Kosovë për një periudhë kogja gjatë, siç janë rreziqet sociale, ekonomike, siç janë varfëria, papunësia, siç është krimi i organizuar, korrupsioni, sigurisht edhe ndërhyrjet e vazhdueshme politike të Serbisë brenda Kosovës dhe rreziku tjetër i cili tashmë disa vjet është i përhapur në Kosovë, që është ekstremizmi i dhunshëm që mund shpije në terrorizëm. Pra, në përgjithësi, këto janë disa prej rreziqeve dhe kërcënimeve sigurisë në Kosovë gjatë këtij viti, por po e them më ka qenë vit jashtëzakonisht sfidues për sigurinë dhe jashtëzakonisht më sfidues për institucionet e sigurisë në veçanti, dhe në bindjen time ose në analizën time janë sfidimi i institucioneve të sigurisë ka ndodhur në dy drejtime. E para, për shkak se institucionet e sigurisë realisht nuk kanë bërë asnjë avancim përmbajtësor gjatë këtij viti. Dhe në bindjen time në përgjithësi mund ta quaj se për institucionet e sigurisë ka qenë vit pothuajse i humbur në kuptimin e ndonjë avancimi përmbajtësor, qoftë të politikave, qoftë të strategjive, qoftë aspektit buxhetor, qoftë aspektit teknik të pajisjeve teknike, qoftë burimeve njerëzore, gjitha elementet, pra ka qenë një farë viti mirëmbajtës i asaj që ka ndodhur deri më tash për secilin institucion të sigurisë. Madje ka pasur ose në bindjen time që ka pasur edhe rënje në disa institucione kushtetuese të sigurisë. Dhe aspekti i dytë i sfidimit të institucioneve të sigurisë ka qenë aspekti i sigurisë publike dhe prapë i them këto dy elemente të migrimi ilegal, në cilin institucionet e sigurisë kanë qenë ose kanë dëshmuar që kanë qenë jashtëzakonisht të papërgatitura strategjikisht dhe operacionalisht, dhe elementi i dytë që ka qenë protestat, qofshin ato të janarit të shkurtit, qofshin të muajve të fundit, në cilat kanë qenë jashtëzakonisht sfiduese edhe për aspektin operacional, edhe për etikën policore, edhe për vendosjen e policisë në një mes kit politik, në cilin konkretisht policia besoj që nuk e ka meritu që tjetë dhe nuk është dashur tjetë. Zote Pretreshi, keni bërë analiza, anketat të ndryshme, kthehemi pak, shkojmë me rend për institucionet, flasim se ku janë. Ju jeni munduar për shumicën e institucioneve të ku janë në fakt. Edhe këtë vit, si për vitin e 5 me radhë, Qendra Kosovare për Studimet e Sigurisë ka bërë anketën Barometri Kosovar i Sigurisë, ku qytetarët i shprehin perceptimin e tyre dhe opinionin e tyre ka shi besueshmërisë dhe edhe kënaqësisë që e kanë qytetarët me punën e institucioneve të sigurisë, institucioneve të drejtësisë përgjithësi, edhe ta shprehin forca e sigurisë Kosovës, qytetarët më së shumti besojnë FSK-s me 69%, pastaj është KFOR-i 62%, edhe Policia e Kosovës 52%. Janë tre institucione më të besueshme, qytetarët më së shumti besojnë dhe janë më të kënaqur me punën që këto institucione bëjnë
përmbushjes mandatet dhe misionet tyre. Misionet më pak të besueshme sipas qytetarëve dhe çfarë ata janë shprehur janë misionet e drejtësisë, do thotë prokuroria, gjykatat me 20-22%, edhe qeveria e Kosovës që vetëm 20% e qytetarëve i besojnë punës qeverisë Kosovës që e bën. Përgjithësi vreje tensionet e sigurisë përkundër sfidimit si elaborimit që këtë vitin 2015 është ballavaçu qoftë policia e Kosovës, qoftë institucionet tjera zbatimit të ligjit, prapse qytetarët ende i besojnë punës policisë Kosovës, te në një nivel mesatar i besueshmërisë. Sa thonë që është e politizuar policia e Kosovës sipas barometrit që ju e keni bërë? Po, punja të politizimi, çdo polici në botë është e politizuar, po varet a është aspekti operacional i saj i politizuar, do të thotë se për shembull këtu tek ne është. Po qytetarët e kanë menduar që vetëm 5% e qytetarëve kanë menduar që policia nuk është e politizuar, ndërsa pjesa më e madhe mbi 50-60% mendojnë që politika është e përzimur në policitë të Kosovës. Mirë po, lajm i keq. Është lajm i keq. Është edhe ona tjetër që qytetarët nuk mundën me bë dallimin shumë saktë se çka është involvimi i politikës në policitë të Kosovës. Kjo më shumë bëhet në nivel akademik edhe në nivel profesionistësh. Mirë po është e vërtetë që policia e Kosovës deri në një mos ka mund me i rezistu ndërhyrjes politikës në nivele operative, se që është rasti menaxhimit protestës, rasti tjera që nga njerë edhe ka gabu, për shembull, me raste caktuara, por në përgjithësi në krahasim me policitë e rajonit, prapse policia e Kosovës e ka një farë pavarësie për politikën përgjithësi. Visar, korrupsioni, krimi organizuar, ju jeni mirë pikërisht me këtë problematik ku ne jemi nën kampion të korrupsionit, mund të themi në nivel global, në për të gjitha ranglistat botënore kemi dolë shumë keq. Institucionet të cilat janë kritikuar kanë qenë gjykata, prokuroria, po edhe institucionet tjera të sigurisë që nuk kanë bërë asgjë. Edhe njerë faleminderit për ftesën. Plotësisht pajtona me vlerësimin që ju e jepet, institucionet e drejtësisë mbesin ende të mangëta në luftën kundër korrupsionit për shumë arsye. Dhe kisha pas qef me bë listimin e arsyeve kryesore. Nëse kur flasim për sistemin e drejtësisë, që prek edhe anën e sigurisë, këtu flasim për prokurorinë dhe nashta kisha marrë edhe rastin apo studimin e policisë. Nëse nalimi te prokuroria, një prej problemeve kryesore është që kemi ndikim politik që vjen prej jashtit. Për faktin që nuk kemi rezultate konkrete në luftën kundër korrupsionit, dhe këtu flasim për arrestimin dhe dënimin e zyrtarëve të lartë politik, atëherë tregon që me të vërtetë kemi një drejtësi selektive e cila merret më shumë me do të thotë arrestimin e doktorave apo arrestimin e zyrtarëve më të ulët, që në fakt kishte edhe kjo është dashur me mendod, por prapse kur flasim për luftën kundër korrupsionit duhet të flasim për do të thotë qasjen prej naltit poshtë. Dhe kjo nuk është duke ndodhur në këto vitet në Kosovë. Problemi tjetër është kur flasim të sistemi i drejtësisë është që kemi pas deri më tash ndikim të drejtë për drejt politik edhe në anën financiare. Deri më sot kemi pas buxhetin e prokurorisë, qoftë edhe buxhetin e sistemit të gjyqësisë, ku do të thjesht me miratimin e qeverisë janë aprovu këto dhe janë vendos pagat e prokurorëve dhe gjyqtarëve. Fati është, do thotë, kemi një farë lloj përmirësimi këtë vit për arsyen që kemi një pakotë ligjore e cila jep mundësi të plot këshillit prokurorial dhe këshillit gjyqësor në përpilimin dhe faktikisht prezantimin e buxhetit ashtu siç ata e parashohin në Kuvendin e Kosovës dhe presim që do të ketë përmirësimin e të ardhmen. Edhe pse do thotë pritjet e mëdha nuk duhet me qenë për arsyen që problemi është që këto institucione nuk janë edhe të afta me përpilu buxhet. Pra kemi mungesë të aftësive përbrenda institucioneve të cilat me të vërtet janë të diku jashtë dhe ndërlidha me atë që thash edhe më herët për atë arsye dhe nuk kemi luftë serioze kundër korrupsionit. Pra kemi gjyqtarë prokurorë që janë të paaftë edhe të paspecializuar në fushën e antikorrupsionit. Pastaj kemi edhe ndikim të drejtë për drejtë që vjen prej politikës. Nëse kisha pas me theksu diçka shumë interesante është sot mungesa e integritetit që ekziston në partitë politike. Edhe këta deshta vizualisht me sfigu. Pra partitë politike në Kosovë janë jo demokratike, janë jo transparente dhe problemi është që një kulturë e tillë rezonon pastaj në institucionet e qeverisë dhe në institucionet në këtë rast edhe kuvendi. Dhe këto janë dy institucionet të cilat merren me përzgjedhjen, për shembull nëse marrin këshillin gjyqësor, shumica e antarëve, do thotë shumica antarëve të këshillit gjyqësor
përgjedhen nga kuvendi, dhe kjo thotë që çaja kulture, mos transparencës, mos integritetit rezonon drejt për drejt në institucionet e drejtësisë. Pra këto është një problem. Nuk kemi luftë serioze kundër korrupsionit, pra nuk kemi gjyqtarë dhe prokurorë të cilët janë të guximshëm për ta luftuar, nuk kemi gjyqtarë dhe prokurorë të cilët me të vërtetë janë të specializuar dhe kanë vullnet të mirë për ta luftuar korrupsionin. Mbi gjitha ka mungesë të integritetit. Du të ndërprej, pastaj me burimin kalojmë tek policia. Është shumë interesant. Ne kemi, sepse ju mirëni me këtë, një prokurori speciale ku i shohim vetëm 2 njerëz të cilët ngritin akt akuza, një prokuror dhe një prokuror i ri, ndërsa tjerë flajnë dhe kanë 2.000 euro rrogën. 2.000 euro është paga një prokurori special në Kosovë. Unë nuk them që është e madhe, zëti sutaj. Por të flajnë 15 prokuror. Unë po e them nuk është shumë e madhe, por nuk është e vogël për Kosovë. Ndërsa e kena 2 prokurorë të cilët merren me luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe i kanë disa rezultate për kundër tjerëve që rrinë tërë ditën e për kafe. Përshëndes këtë vlerësim se... Shamull është Admir Shala dhe Drita Hajdari. Ty se më si përmenim i bo marketing tash. Kemi gjyqtarë dhe prokurorë të mirë mrena këto institucione, pra është një numër shumë i vogël, po problemi është që shumica me të vërtet nuk janë aktiv, nuk kanë vullnet dhe iniciativë për ta luftuar korrupsionin. Vetëm t'ju tregoj, për vitin 2014 i kemi 19 kallëzime penale të iniciuara nga Prokuroria e Shtetit. 19 kallëzime. Dhe kjo i bjen as 2% i të gjitha kallëzimeve penale të cilat iniciohen nga institucionet dhe qytetarët. Pra nëse marrim për bazë Policia e Kosovës, e cila do të cilësohet si me integritet pak më të lartë, këta do thotë kanë dërguar në 2014 43% kallëzimeve penale, kurse Prokuroria e Shtetit 2%. Do thotë nuk ka vetë iniciativë për ta luftuar korrupsionin dhe mbi gjitha raportet të cilat të dërgohen tek gjykatat, po flasim për akt gjykimit, këto faktikisht janë copy and paste të raporteve që vijnë prej jashtë, sidomos nga policia. Pra, këtu e kisha bërë një krahasim që me të vërtet policia është më e profilizuar, është më aktive në luftën kundër korrupsionit. Po nuk ka rezultate. S'ka në rezultate, edhe pse kemi krimet ekonomike, nuk di që muj me thonë që ka ndonjë rezultat caktuar. Pa aty do thotë nuk është e këtë mbarën edhe pe policisë, mbarën edhe pe institucioneve tjera dhe në këtë rast kemi edhe gjykatë. Burim, shkojmë me rand. Policia, ku i kemi policinë e Kosovës, pastaj kemi FSK-n dhe AKI-n, burgjet dhe gjitha me rand. Secili nga 3 minuta, policia e Kosovës ku është? Në çfarë gjendje është? A guxoj lutem me bë renditjen e institucionit që është kushtetuese. Okej. Shkojmë edhe sipas renditjes. Këshilli i Sigurisë së Kosovës. Në shumicën e kohës ka qenë jo funksional dhe jo transparent. Ka pas mbledhjen e parë dikon në shkurt, pastaj deri dikon në korreks ka pas mbledhje fare, edhe pse ligji ja përcakton se një herë në 3 muaj patjetër do të më mbledh. Nuk ka askush nuk e din prej publikut ose informim publik për rendin e ditës, për agjendën, për vendimet, për përmbajtjen e vendimeve. Madje nuk ka qenë asgjë përfshirës. Edhe në ato që jenë pa që jenë mbajt, nuk kanë qenë të ftuar gjithë anëtarët e Këshillit të Sigurisë Kosovës. Që janë qofshin ata të përhershëm me drejt vote, qofshin ata që janë mysafir. Pra, Këshilli i Sigurisë Kosovës që është institucioni kryesor i sigurisë nacionale në Kosovë, nuk ka qenë funksional, hiç ma hiç transparent dhe nuk ka pas mbikëqyrje dhe mbikëqyrja realisht kush e mbikëqyr? Kjo është problemi i cili është gjatë kohës. Nuk ka pas mbikëqyrje as parlamentare, madje sa e di unë ka refuzu udhëheci i Këshillit të Sigurisë që është kryeministri me u përgjigj letrës të komisionit parlamentar, që është komisioni përkat sipas ligjit për mbikëqyrjen e Këshillit të Sigurisë. Pra, po flasim prej kokës, se institucioni i sigurisë është jo funksional, jo transparent. E dyta, po flasim për policinë e Kosovës, nëse po shkojmë kështu. Policia e Kosovës ka vazhduar në bindjen time me, siç e thashë më herët, me mirëmbajt situatën brenda vetës në aspektin organizativ, nuk ka përfunduar edhe matutje formimin dhe qartësimin ose definimin, funksionalizimin e njësiteve policore që duhet. Tashmë i kanë vendosur në planin strategjik 2016-2020 me ndodh, por nuk e kuptoj pse s'ka ndodhur kjo gjatë këtij viti. Nuk ka pas edhe matutje harmonizim të PSO-ve
ose procedura standarde operative, nuk ka dhe matutje për shkrim vendet punës për zyrtarët policorë, sidomos në nivelet ndryshme menaxheriale që është jashtëzakonisht e pakuptueshme pse s'ka ndodhur. Ka pas probleme të theksuara në reformën e vet, në policimin mbarësi, në policinë e udhëhequr nga inteligjenca, që janë procese të cilat edhe matutje nuk janë kuptuar si filozofi edhe mbrana policisë. Çështja e rinimit të policisë, që është një prej elementeve tjera të reformës, nuk varet shumë prej policisë, sa varet prej politikës, përkatësisht prej qeverisë dhe kuvendit. Në aspektin buxhetor është fatkeqësi ose lajm i keq për mua që policia e Kosovës në vitin e ardhshëm, 2016, do të ketë 1,5 milion më pak buxhet se sa në vitin 2015. Edhe pse edhe në atë buxhet që në vitin 2015 i ka pas 87.622.000 euro buxhet, prej ty në 74% i ka pas paga me ditje dhe 12% mallra dhe shërbime, vetëm shpenzime, investime, do më për me zhvillu policinë i ka pas 11% që i bje 9 milione diçka, që ka qenë shifra jashtëzakonisht e ulët. Në vitin e ardhshëm do të ketë njëjtë, 73% e buxhetit do të jetë për paga me ditje, prap do të jetë rreth 10% shpenzime kapitale pra investim. Dhe thoni se performanca kur e morën parasysh krimin organizuar, korrupsionin, luftën që është në trafik në rrugët e Kosovës dhe gjitha dikasteret si e shihni edhe ekstremizmin. Në ekstremizëm kanë pas me një frazë ta përfundoj çështjen e policisë. Policia ka vazhdu mas me pas pajisje të duhura, ka vazhdu mas me pas transformim organizativ të nevojshëm dhe ka vazhdu mas me pas qartësim të detyrave kryesore të veta për zyrtarët policorë, jo si polici, por për zyrtarët policorë. Si e tillë, përveç punës në parandalimin e ekstremizmit dhe intervenimin, pjesa tjetër besoj që ka pas jashtëzakonisht dobësi edhe aksidente në trafik, edhe vrasjet, edhe sigurisë publike, vjedhjet, mos harrojmë janë tashmë në numër i rasteve të incidenteve që kanë ndodhur, cilat edhe matutje nuk kanë, po flas për si vjet, nuk kanë pas në farë zgjidhje. Te FSK-ja është fatkeqësi që dalemi është këtu vendim politik. Dy pyetje kam e kthejmë te FSK-ja sepse për secilin. Integriteti i policisë, keni thënë në një raport që keni bërë ju, thoni se ka pas dallavere në gradime. Po, sistemi i gradimit policisë është ka qenë i bllokuar për 6 vjet, qysh prej kohës së miku deri në vitin e kaluar që është bërë gradimi, që e keni mbikëqyrë dhe ish komisioni ish komisioni parlamentar për siguri për mbrojtje dhe për mbikëqyrjen e FSK se ka bën mbikëqyrjen e ligjit. Përgjithësi, do thotë ka pas ka pas dyshime shumë mëdha nga ana e zyrtarëve policorë që ju kanë shtyr procesin e gradimit edhe të vlerësimit brenda policisë Kosovës, ka pas dyshime për keqbërgjim ose për favoret e persona të caktuar ndryshe në procesin e gradimit të policisë. Procesi i gradimit si proces nuk po bëhet në mënyrë më mirë duhet, se vetëm futem në një testim me një intervistë dhe kalohet, kështu që nuk merret e kaluar edhe puna shumë e suksesshme dhe kontributet që një zyrtar policore ka bërë, nuk merren parasysh, po vetëm me një testim edhe me një intervistë bëhet një vlerësim ose ngritet një person në detyrë ose në pozitë, kështu që është vetë mënyra dhe vetë procedurat e sistemit gradimit brenda Policisë Kosovë vlen shumë për dëshiru, edhe mundën është shumë e lehtë me u përdorë edhe standarde dyfishta për një person me ngritë. Ka ndodhur. Ka dyshime, na kemi dëgjuar zora që ka ndodhur brenda sistemit, brenda procesi i gradimit brenda Policisë Kosovës që ka ndodhur, ka pas favorën nga personat e caktuar, edhe panshmëri. Visar, dëshiru të shtoni për policinë edhe diçka pastaj e kemi FSK-n, kemi AKI-n, i kemi burgjet, po e merren edhe gjykatat e këtu. Më lejoni pra të bëj një vlerësim të integritetit policor. Pra një prej problemeve tek policia është që ka pak a shumë ndikim nga qeveria, për arsyen që ministri është mbikëqyrës, është koordinatori i policisë dhe për gjitha meritat apo dështimet që policia i bën, zakonisht ato asocion me ministrin e punëve të brendshme. Edhe pse dikush e cilëson këta si punë të mirë, për arsyen që
ka bashkëpunim të mirë në mes Ministrisë dhe Policisë, po në bazë pikpamjes tonë, pra të KDI-s është që të e ditë që çfarë parti politike i kemi në Kosovë, që është se ka qatë premisit që prej fillimit, kjo tani po rezonon tek institucionet e drejtësisë dhe sigurisë. Dhe të e ditë që për shembull ministri i punëve të brendshme është pjesë e një strukture politike, një partie politike, atëre pritet nuk janë shumë të larta sa i përket punës efektive të atij ministri apo asaj ministre. Po i shanal vetëm të qeverisja e brendshme e policisë. Në bazë vlerësimit tonë, ne kemi arë në konkludim që policia është kryesisht transparente, në krahasim me institucionet e tjera. Ne kemi bërë një testim në qasje dokumente publike dhe do të shku pe kërkesave më komplekse te kërkesat më thjeshta dhe policia ka dalë kryesisht transparente. Sa i përket llogaridhënies, ashtu siç e theka më herët, pra ka një bashkëpunim të mirë mes ministrisë, po sido që tjetë, policia është prap institucionet më të kontaktuara, edhe këtë ka vlerësuar edhe vetë barometri, dhe besimi kryesisht është shumë më i lartë tek policia nga qytetarët. Diçka që duhet lavdohet sa i përket policisë është krijimi i masave dhe aplikimi i masave të brendshme disiplinore. Pra nëse bojmë krahasimin e policisë me institucionet e tjera, e sidomos me prokurorinë dhe gjyqësinë, edhe pse është vështërsia këtu për t'i dalluar këto, për arsyen që në polici ki 7600 policë, në prokurori i ki 139 prokuror, sido që tjetë, ka një strukturë më të mirë efektive të aplikimit të masave disiplinore. Për arsye që ki inspektoriatin që bën mbikëqyrjen dhe denonson veprat të pahishme të policëve, e sidomos të zyrtarëve të lartë, si dhe e ki njësitën e standardeve profesionale. Dhe këto dy institucione, këto dy njësita të cilat merret me masa disiplinore, me të vërtet kanë shtuar kapacitetin këto vitet e kaluam, në këto vitet e fundit, dhe në vitin 2014 vetëm i kemi pas 20 arrestime. Kemi parë përafërsisht 13 transferime dhe 64 rekomandime që i kanë dërguar drejt për drejtorit policisë. Këtu është pak problemi, për shkak që drejtori i policisë ka fuqinë të plot, sepse gjithmonë kanë qenë nivele shumë të ulta të policëve, nuk ka pas ndonjë efikasitet inspektoratit që të godis aty ku duhet në hierarkinë se ka pas krim të organizuar. Por policë po pajtohemi, edhe pse është rasti tash i Nezhmi Krasniqit, i cili me vendim të inspektoratit policor është apo me, siç thuhet, ndryshe ka dhënë rekomandim drejtorit përgjithshëm për të suspenduar. Po këto problemi, zoti Bajqinovci, është problemi që prap fuqia ploti me drejtorit. Edhe ne e dim që është bërë seleksionimi i drejtorit, edhe në fakt edhe raporti i progresit ka qenë mjaft kritikues në përgjedhjen e këtij drejtorit. Pra unë nuk po du me thonë që policia është policisë? Po, drejtorit policisë. Dhe nuk po du me thonë që policia është perfekte, larg prej saj, po prap se prap në përputhje edhe me perceptimin publik qysh e ka kalkuluar, do thotë vlerësuar si gjimet me korrupsion policia. Prap më mirë, do thotë në krahasim me institucione tjera, qytetarët besojnë ma pak është të korruptuar se sa prokuroria dhe gjyqësia. Edhe të e marr parasysh që këtu kemi 7500-600 policë. Do thotë një numër shumë të madh të zyrtarëve të cilët kanë prirje shumë të lartë për me u korruptu. Vetëm nëse marrim 2014-ën, për korrim të shërbimeve të mallrave, kemi pas prafërsisht 18 milion, jo 2015-ën, se zoti Ramadani ju referuam, po ndoket më shumë 2015-ës, dhe kemi pas pra ku policia është një për institucioneve që shpenzojnë mas shumë të para publike, po vlerësojnë prap 2014-ën, me njërë mas Ministrisë të Infrastrukturës. Dhe këto do thotë që prirja është shumë e lartë për të korruptuar, na nuk i dim gjitha problemet që ekzistojnë brenda. Ka dhe shumë të këqija sa i përket prokurimit publik, do thotë patrollimi, të veturat e patrollimit, që është do thotë një skandal që tash ndodh 3-4 vite ku do të anulohet tenderi, edhe nuk po mujmë me atë tenderin, kështu që ka shumë probleme, po FSK-ja, institucion i mbyllur që nuk kanë qasë qytetarët, ende nuk është ushtri, del në për raporte mirë, si është brenda, si është situata pra. Shkojmë të FSK-ja. Burim, apo cili dani? S'kenda e patë radhëm do. Okej, FSK-ja është fatkeqësi që është të vazhdu pejsi është të me lu pas pavarësisë, edhe du t'je vazhdoj me misionin njëjtë, mandatin i njëjtë, edhe pse përgatitje sidomos në niveli
i niveli, po më nëjë fillestar, niveli mesëm i oficerëve që kanë bërë përgatitje shumë të mira, kanë ushtruar shumë mirë, qoftë në Akademinë të Mbretërisë Bashkuar, qoftë në Akademitë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, edhe në Turqi, në gjitha vendet e BE-s, është u përgatitur për fatkeqësi që për ata djemë ata vëlla që po shkojnë trajnojnë për pikërisht për mision, për me themeli ushtrinë, ende janë të varur nga një vendim politik që duhet me marrë për me u transformu kjo forcë traumatuse në Kosovës. Krahasim për qeverisjen e brendshme po folim, krahasim me policinë e Kosovës, FSK-ja pak a shumë çalon më shumë kapacitet se sa vetë policia, sidomos për shembull kur flasim për auditimin e brendshëm, kur flasim për prokurimin, kur flasim edhe për po na thjesht pak kur thu auditimi, prokurimi, pak po mendoj qartëso, domethënë a vidhet aty, a ka korrupsion, a ka problem në procedura apo diçka. Jo, po mendoj kuadrët, personat ose zyrtarët që punojnë këto institucione kanë nevojë shumë më shumë për trajnime, kanë nevojë shumë më shumë për ngritje personale kapacitetet tyre për me menaxhu sa më shumë me kontrollu buxhetin. Edhe pse brenda FSK-s ka më pak raste të lajmëruara ose keq përdorime ose involvim të zyrtarëve të saj në korrupsion se sa ministri tjerë ose agjenci tjera qeveritare në përgjithësi. Po në përgjithësi të percepcioni pse qytetarët kanë një percepcion shumë më të madh për FSK-n se sa për policinë, e por ose qytetarët nuk kanë shumë kontakt me FSK-n, edhe pak a shumë e lidhur me uniformë me ushtrikë, që është një prej arsyeve që është një prej që prin. Po mendoj që prin. Po ashtu edhe FSK-ja pse në plan strategjik është menduar që me u themelu ushtri, po edhe për vitin 2016, edhe për vitin 2017 nuk ka në shtim caktuar në buxhetit FSK-s. Sa është buxheti i FSK-s? FSK-s për këtë vit është diku rreth 70 milionë euro. Burim? 1 milion më i madh se vitin e kaluar. Minimalisht është 70 milionë i vynë për me hyrë në proces të transformimit. Në rregull, nuk kam ndonjë element tjetër më të veçantë për FSK. Ushtri nuk po bëhet. Nuk është çështje e FSK-s, prap kjo është çështje, sepse në diskursin publik gjithmonë ka kësi gabime, thonë FSK-ja është e gatshme me hyrë NATO. Jo, Kosova hyn NATO. Sa për FSK nuk mundet me hyrë NATO. Kjo është ajo logjika vetë komandimit, nështë pe gabimeve tjera. Po, në institucione tjera, që besoj që edhe shkurt të transformimi e FSK-s definitivisht në Kosovë duhet më ndërtu edhe shërbimi ose Agjencia e Inteligjencës Mbrojtjes, në cilën pjesë një pjesë e asaj që është tash në FSK mund tjetë, sepse pjesa e inteligjencës në FSK ka të bëjë edhe me sigurinë e objekteve, me gjitha elementet që janë vetëm për FSK, një pjesë e saj duhet bartet në agjensinë ose shërbimin e mbrojtjes, e cili do tjetë një proces jashtëzakonisht i rëndësishëm reformues për institucionet e sigurisë në Kosovë dhe për ato që quhet komuniteti i inteligjencës në Kosovë që nuk është formuar edhe matutje. Pendërlidhje tash me AKI-n ose Agjencinë e Kosovës për Inteligjencë në disa formulime bazike të bindjes time ose të analizës time rreth kësaj për këtë vit, ne e kemi qartë që në fillim këtë vitit ka ndodhur ndryshim në udhëheqjen ose menaxhmentin e lartë të policisë. AKI-s apo policisë? Më fal, të AKI-s. Po, saktësisht të AKI-s. Dhe elementi i parë që po du me thonë është e vërtet që AKI-ja është largu prej debatit publik. Kjo në një fazë ose në një aspekt është shumë pozitive. Është larguar në aspektin, po e thuni publik, po nga brenda, a ka pas... Prandaj po du me spjegu këto. E para është shumë pozitive që është largu, sepse ka qenë një periudhë tepër e rëndë kur mas shumë të ju është folë për to. Po aspekti negativ, jo, s'po thamë që s'ka pas. Diskursi publik e ka quar. Po aspekti negativ është se ndoshta tash janë shu skandale tjera që kanë ndodhur. Sepse nuk besoj që situata e re, jo, s'po besoj që situata e re ka kriju një gjendje perfekte. Mendoni ende se ka skandale edhe pasardhës zoti Ramadani? Okej, nuk dëshironi të folni me për çka po, a ka as ka? Unë mendoj që AKI-ja nuk ka arrit nivelin e perfeksionimit. Dhe me faktin që nuk është perfekte, ka elemente cilat kanë qenë, hajtë të themi, sfiduese nëse zëna me thonë skandale. E para, AKI-ja me fillimin e këtij viti ka pas disa ndryshime, bindjen time pastaj është futur në një status quo. Dhe ndryshimet nuk kanë avancu në nivelin ato që të paktën unë e kom pritë si një përcjellës
i sektorit sigurisë në tanësi. Dy elemente ose dy periuda tepër, momente tepër sfiduese për mbajtësorës, po flas se aspektit operacional ose të menaxherial. Ka qenë momenti kur ka ndodhur rrjedha e informacionit konfidencial në nivelin sekret, duket ka qenë për ta shtuçuar në rastin e Kumanovës. Nëse s'ka bëj karrierë për qeverisë. Po nuk ka lidhje për kujt. Kjo është përgjegjëse po. Nuk ka lidhje për kujt. Nuk është përgjegjëse. Nga qeveria është nxjerr dokumenti. Po AKI-ja, departamenti AKI do klasifikim është përgjegjës për rujtjen e këtë informacione. Edhe në qeveri, brenda të kryeministit. Këtë gjitha institucionet që kanë qosur në zonën e sekretit. Ose të paktën ka një përgjegjësi tjetër që është dashur me qenë shumë transparente. Të paktën publik nuk dihet nëse ka pas hetim të jashtëzakonshëm nga OKI-ja se si ka rrjedha informacion, sepse mos harroni rrjedha ati informacionin me ligje pozitive në Kosovë shkon deri 10-15 vjet burgim. Sepse ka qenë rrjedha, po flas as për përmbajtjen as kush as si. Rrjedha është jashtëzakonisht e rënë si moment. Dhe OKI-ja definitivisht bindjen time është dashur me dal në mënyrë transparente me tregu a ka pas hetim të jashtëzakonshëm, cilat janë gjetjet. Nëse ka pas hetim të jashtëzakonshëm që kjo nuk ka rrjedh nga OKI-ja, është dashur me kallëzu cilat janë gjetjet nga ka rrjedh dhe a është adresuar ajo. E njëjtë hetim i jashtëzakonshëm është dashur me ndodhë edhe prej kryeministit. Në emër krejt qeverisë, sepse është dashur me qartësu rrjedhën e informacionit. Dhe kjo, prap, nuk po them për përmbajtjen e rastit, po për logjikën e veprimit është jashtëzakonisht skandaloze dhe ky ka qenë një prej skandaleve që ndërlidh edhe OKI-n, pra po them të paktën në aspektin jo të transparencës. Ndoshta e kanë bërë. Ndoshta kanë gjetje, po është dashur më informu publiku rreth kësaj. Rasti i dytë. Vetëm shkojmë me një blok marketing dhe kthehemi në studio prap rastin e dytë ku do të na tregoni e pastaj kemi edhe mysafir në studio. Shkojmë me një blok marketingu shikues të nderuar dhe kthehemi prap në studio ku jemi duke biseduar për institucionet e sigurisë, skandalet e tyre dhe të arriturat. Pas bloku të marketingu, kthehemi në studio ku jemi duke biseduar për institucionet e sigurisë, performancën e tyre për vitin 2015. Zoti Ramadani mbetëm te AKI-ja ku e patët pjesën e dytë që dëshiruat ta tregoni për punën e saj për këtë vit. Para se me dalte pjesa dytë veç një fjali. E thash me ndryshimin fillim, kanë fillu një vargje reformave të mbrëmshme, në cilat pasaj thash kanë kalu në një status quo, sepse nuk ka pas përfundim të reformave. Nuk ka pas, për një vit nuk ka pas përfundim të atij procesi, disa prej cilave dhe kanë kalu në mos respektim të ligjit. Për shembull për nivelin e shërbysëve, pra për ushtrues detyre, për kështu që janë të caktuar deri në 6 muaj, nuk mundosh me qenë më shumë se aq. Pra kanë qenë reforma të cilat kanë nisur, por pastaj kanë mbetur në status quo sepse nuk kanë shku deri në fund dhe kjo është pjesë e aspektit që ka nisur shumë e mirë, por ka mbetur në gjysmë të rrugës që besoj që mund gjatë vitit tashëm me u përfundu si reforma dhe besoj në udhëheqjen e tashme të OKI-s që mundën me bë këto sigurisht me vullnetin edhe me përkushtimin e tyre. Aspekti tjetër që ka qenë sfidë e madhe për OKI-n me aq sa unë kam mujt me përcjell si publik, ka qenë një farë detyrimi i pakuptueshëm për mua për ndaljen e procesit të verifikimit sigurisë në raport me disa institucione dhe kryesisht me institucionet e policisë Kosovës. Nuk është e mundshme në aspektin ligjor. Mos ta harrojmë fund të emisionit këtë çështje. Në aspektin ligjor është e pamundshme me fillu procesi i verifikimit të mundal. Zoti Ramadani ka marrë për ai proces duhet me dhon rezultat ose pasojë. Zoti Ramadani policia nuk ka marrë parasysh nëse nuk gaboj. Ajo s'është çështje e OKI-s. Ai merr parasysh ajo çështje. Po, pyetja është pasë. Është shkelje pasë. Na kur e kemi ti e din emrat të cilat janë dalë, kanë dalë. Na kur e kemi mbikëqyrë zbatimin e ligjit për verifikimin e sigurisë dhe klasifikimin e informacioneve, në atë kohë, po flas për 2013-2014, dorën zemër ka qenë Ministria e Drejtësisë bashkë me agjencitë e veta, shërbimin korrektuese këto, që kanë zbatuar atë ligj në mënyrë 100% dhe ka qenë Sekretariati i Këshillit të Sigurisë të Kosovës në mënyrë 100%. Kam dëgjuar pastaj
në aspektin publik që edhe Forca e Sigurisë Kosovës në disa elemente ka qenë krye detyrës. Në Ministrinë e Jashtme ka pasur disa raste të dilemave, po në përgjithësi ka pasur zbatim të ligjit të tillë. Në Policinë e Kosovës ka pasur nivel jashtëzakonisht të rënd edhe të komunikimit pasaj. Ose aty edhe filloi lufta. Dy institucione. Filloi ajo që na e shqyshim lufta mes institucioneve dhe papritmas, procesi u ndal në raport me policinë, unë besoj që ka qenë sfidim i madh i sistemit, jo vetëm i AKI-s, dhe gabim i madh ligjor. Unë kam edhe një informacion, tash kthehemi tek tenderat që AKI-ja dhe Ministria e Administratës Publike 1 milion euro e ka bërë një tender për rregullimin e oborrit pra tender një burimor. Këtë ma thanë disa kolegë dhe e verifikova përmes disa kolegëve të cilët i kam 1 milion euro tenderi një burimor që AKI-ja thëtë se MAPI e ka bërë për me rregullu oborrin e një institucioni. Merë me men, një tender, një burimor. Këtu është dështim edhe i vetë institucionet pavarur për prokurim publik, por shembull SHP-ja dhe KRPP-ja dëshmë me reagu, sepse ai tenderoj që dështim edhe vetë ligjin e prokurimit publik, sepse nuk mundesh me pas një tender në një burimor për një kontratë që nuk është në interes sigurisë nacionale. Për një kontratë që nëse del publik nuk përket direkt siguria nacionale në përgjithësi, atëherë AKI-ja thëtë se MAPI e ka bërë, por nuk mund të thëtë që MAPI kur ajo bëhet për institucionin e caktum, kërkesën e bën AKI-ja. Sa ja ka bërë me zora, po kjo qenë ka skandal nëse është e vërtetë. Kjo është skandal shumë i madh, shumë sigur. Në kalumën, po besoj që varet se ku ka ardhur kërkesa, për cilat për njësive kërkuese që i bojnë kërkesa për prokurim publik, po ashtu edhe vetë Departamenti Prokurim Publik që funksion në kuadër të Ministrisë së Administratës Publike është dashur me intervenu, për me kështu përballëshmërinë e ligjit me dosjet që vijnë, po ashtu edhe vetë mekanizmat e pavarur të prokurimit publik që unë mendoj që është problemi numër 1 pse në Kosovë ka korrupsion, ka shumë se ato institucione as pak drejtësi nuk bojnë, as pak mbikëqyrje të zbatimit të ligjit për prokurimin publik nuk bojnë, edhe as pak drejtësi në prokurimin publik nuk vendosin as SHP-ja, as KRPP-ja. Sidomos SHP-ja, që shumica e zyrtarëve e bordit që janë zgjallë vinë prej partive në pushtet. Ai shefi SHP-s ka 3 akt akuza, nuk di, edhe në raport progresit, në raport liberalizimit vizave, po shkruan që duhet të jetë, ai nuk po mujnë me vizatu këta të hujt. Çka jeni duke bë? Megjithëse kjo që tha Mefi, nëse është e vërtetë, besoj që duhet konfirmohet. Unë nuk është çepeçes në dilim. Unë ju siguroj që 1 milion euro ka skandal. E sigur. Ka skandal. Tash kush do ta merr përgjegjësinë? MAPI, AKI-ja, më varet ditëve në vazhdim, kolegët edhe të mi, gazetarë janë duke punuar dhe së shpejti do të dihet se në fakt çka është ndërtuar aty me 1 milion euro. Cili o bor dhe çka ka ndodhur? Kush e ka udhëhequr, si ka guxuar të jetë tender një burimor? Pasi ju jeni ekspert këtyre fushave. Jo, po mendoj më së do të më shqyrë se çka ka në vërtet në atë kontratë, edhe cilat kanë qenë kërkesat, pse arsyet e caktuara pse është një burimor, ndoshta është po e di se këto kontrata që lidhen institucionet të sigurisë, institucionet sidomos shërbime sekrete, edhe kompanitë që punojnë aty me pas verifikim sigurisë me asaj që do të vupë vetë duke fol. Jo, po mendoj do të më shqyrë kontratën e para e dytë, çka ka specifika pse është kërkuar një burimor, se pa bënë vlerësim ti nuk mund me gjyku. Po shumë skandale, për shembull, në kalume kanë ndodhur institucionet të sigurisë kanë bërë tender një burimor për kurse gjuhës angleze. Ka qenë 3 ose 4 vite në marrë, që është kjo aloma skandal është. Për shembull, 200.000 euro ke pas shërbime për me mësu gjuhën angleze për zyrtarët e një ministrie të caktuar, fushës sigurisë për gjuhën angleze, që kjo është skandal. Po nuk po mundin me gjyku sakt se pse ka ndodhur ky tender një burimor, por e dyta është dështimi nëse ka ndodhur me të vërtetë, është dështimi menaxhmenti aktual besoj AKI-s po thirret se ose AKI-ja po thirret se nuk e ka bërë ky menaxhment tash. Pa ka bërë kërkesën menaxhmenti kalu. Tash se si do të jetë, besoj që do të publikohen të gjitha shumë shpejt. Dhe ju duhet të interesoni ju dy, pasi ju merreni me këtë punë. Na bën mishurinë e sigurisë. Po ju duhet të interesoni për këtë kontratë tash e tutje. Megjithëse nëse guxoj vetëm një fjali, megjithatë AKI-ja e ka dhe sistemin e ndërtuar për këto që shkon përmes inspektorit përgjithshëm,
i cili realisht në këtë rast edhe mbikëqyrja parlamentare edhe ndoshta edhe aspekti i presionit publik. Unë mendoj që komisioni parlamentar edhe pse me gaz dhe cel thash gjysa son bëhen. Po na tash këtu jemi në këtë situatë jemi ndoshta para ato. Diçush mund të jetë rast të kalojt përmes inspektimit ose hetimit të jashtëzakonshëm është çështje e mekanizmave të brendshëm që mund. Kjo veç po dihet, AKI-ja s'ken. Po i janë ndërlidh. AKI-ja fillim viti është përcjell me ndryshime shumë të mëdha. Ndryrimi drejtorit, zëvendës drejtorit, inspektorit përgjithshëm, me disa zyrtar ose drejtor departamente. AKI është përcjell me skandale shumë të mëdha në vitin 2014, që kanë rezultatet e atyre skandale kanë dalë në vitin 2015 që menaxhmenti i është kërkuar me një fjalë dorëheqje, po ai ka dhënë dorëheqje, edhe ka qenë thuajse gati përgjiths, pse çka ka ndodhur në AKI sa ka qenë vetë drejtor. Te çështja e verifikimit i sigurisë kanë pas dyshim edhe policia dhe gjithë institucionet e tjera sepse vetë personi që ka qenë përgjegjës për verifikimin e brendshëm të AKI-s është arrestuar për falsifikim diplomash. Nëse ai nuk ka qenë shef, po ka qenë një zyrtar. Jo, ka qenë drejtor për verifikimin e brendshëm, unë mendoj. Verifikimin e brendshëm. Që do të thotë ai ka qenë përgjegjës kryesor për gjithë zyrtarët që kanë një me punu brenda AKI-s. Që është aloma skandal se sa kjo tjetër, që është shumë e rëndë se sa ata kanë qenë persona që i kanë mbikëqyrë dhe i kanë. Problemi tjetër është se kanë qenë gjysma policie. Ai policia janë përballë me policë. Do thotë edhe ka pas edhe inate shumë me atë sa më kanë tregu. Te çështja e dyta është që me ardhen e inspektorit 3 komisioni parlamentar për mbikëqyrjen e AKI-s i ka kërkuar inspektorit 3 të AKI-s me bën një auditim brendshëm për gjitha akuzat që kanë ndodhur brenda AKI-s, sidomos çështja e punësimit, selektimit, nepotizmit që kanë qenë. Ai raport ka përfunduar. Edhe informatat që i ki, a ka pas, sepse aty dihet që kanë punësu kush s'ka ka mujt edhe pej deputetëve, edhe pej parlamentarëve, edhe pej edhe politika, komandantat kanë qenë njerëz të vetë, kryetarët e komunave. Ku jemi? Auditimin e ka përmenduar inspektori përgjithshëm. Me sa kam dëgjuar, ka raste që ka identifikuar disa raste që kanë ndodhur raste të selektimit ose të nepotizmit që kanë rëkëtuar njerëz brenda AKI-s, edhe komisioni parlamentar për AKI-n i ka treguar që në përputhje me ligjin për AKI-n, gjitha këto sfida që kanë dalë, gjitha këto gjëra duhet me adresu bashkë me drejtorin e ri për AKI-s. Çka është u bë drejtori i ri? Drejtori çka veç shporrën. Drejtori i ri i AKI-s ku thaburimi. Edhe AKI-ja është përmendaj me ndryshimet që janë bërë, dhe me gjithë krizën politike që është përcjell qoftë parlament, qoftë qeveria dhe AKI-n dhe gjitha institucionet e sigurisë i ka afektuar me tregu drejt, sepse nuk ka buxheti për shembull, ose nuk ka investime në polici, ose nuk ka trajnime sepse është ballavaçuar me gjithçka tjetër, po edhe vetë AKI-ja është pjesë është e infektuar pe presionet ose pe problemet që po ndodhin. Drejtori i ri i AKI-s me ardhen ka bërë disa ndryshime, që mendoj që kanë qenë të mira, sepse AKI-ja ka qenë një pjesë e shumë skandale dhe vetë presioni publik i ka bërë që AKI-ja me skandale që kanë ndodhur brenda AKI-s ka humbur besueshmëria dhe qytetarëve në karshi agjensisë Kosovës për inteligjencë. Drejtori ka bërë disa ndrime ose disa reforma brenda AKI-s, ka disa iniciativa që janë duke u bërë, po është vetëm një vetë që janë bërë aty dhe po mendoj që ndryshimet për një institucione që po mendoj u kanë të çaluar në funksionim, tash tutje kërkohet, po në përgjithësi për me po një reformim të mirë, tillë AKI-si duhen disa vite. Por mendoj për më bëjnë institucion shumë kredibil, për më bëjnë institucion shumë i besueshëm, që me lut mandatin e vet ashtu. Ka kapacitet AKI-ja ta luftoj terrorizmin, të jetë në ballë sipas juve pa hyrë për brenda, ka kapacitete personel, mundësi të luftoj këto dukuritë të cilët ju thani Kosova po luftohet në disa fusha. Okej. Nëse flasim për terrorizmi është një lloj në fusha që Kosova ka qenë më suksesshme, kjo më ban me besu që edhe policia dhe AKI-ja kanë kapacitete goxha të mira me luftu, edhe kërcime të tjera me cilet ballafaqohet Kosova, që është krimi i organizuar, korrupsioni, trafikimi qeverisor, edhe korrupsioni. S'ken se 15 vjet nuk i poshi patën për korrupsion e këtë organizim. Unë po mendoj që kanë kapacitetet. Kanë. A mu vullneti politik mungon për me mbështet një institucion për me luftu në këtë sektor. Kanë kapacitetet, se nëse kanë kapacitetet që më konë model për luftimin e ekstremizmit dhe shumë Kosovë, do është edhe në rajon. Pse s'po kemi... Pse nuk po luftohet, pse nuk po adresohen kërcënimet edhe sfidat tjerë me cilët ballafaqohet vendi. Edhe një pyetje kam para se të kaloj me Visarin, burgjet. Skandalet më të mëdha kanë ndodhur në 2015 në burgje, kanë marrë edhe shtëpia nga 2 kat gati nëpër burgjet tona, si Toni Montana i kemi pa në kuaditore. Pastaj kanë dalë, kur kanë dashur komandantat prej burgjeve, kanë dalë kemi pa në për restorane. Po ashtu kush ka pare nuk rrin aty. Pyetje për të tretë.
Burgjës unë besoj se shërbimi korrektues në Kosovë besoj që është një për institucionet zbatimit ligjit që mas shumë të e ka dëmtu Kosovën edhe sistemin në tanësi në Kosovë edhe e ka këthy në një shtetë pasët brësht Kosovën. Jo vetëm me depërtimin e elementeve mbrenda premisave të burgjeve, po edhe me lëshimin ose lejimin e njerëzve që është dashur t'jenë duke vujt dënimin në për rrugë, në për lokale, në për qytete, në për restorane, ose në për shtëpiat veta duke qëndru ma shumë se sa aty ku sistemi gjyqësor i ka dhonë dënimin ose i ka caktu vendin me një farë forme. Thjesht besoj që shërbimi korrektues është nivel jashtëzakonisht të keq, ka qenë gjatë këtë kësaj kohë, nërsa në vitin 2015 vetëm ka nisë me dalë në nivel më të madh në sipërfaqe ose në shesh, po është një për institucionet që mas ulti është në aspektin e zhvillimit të tij. Keni diçka të shtoni pastaj me 3 pikat? Pikërisht, integriteti është kjo që pa marrë parasysh një person ose një zyrtar shtetënor ose kryetar komune sa është i fuqishëm para ligjit me qenë barabar gjithë, edhe trajtimi që duhet mi bën institucionet e shtetit, persona që dyshohen për akte, për vepra të caktuara penale, do të me i trajtuar njëjtë. Kështu që shërbimi korrektues i Kosovës po vret që është institucioni me më së paku integritet në Kosovë. Do thotë në raportet e juaja del më së paku integritet që ka në Kosovë, kështu që për shembull që nuk është nëse një person brenda burgut, qoftë Prizren, qoftë në burgje tjera ndërton një lloj shtëpi të vetën brenda burgut, atëherë ai person ka dalë që ka sfidu shtetin. Përveç se ka sfidu shërbimin korrektues dhe ka sfidu shtetin. Kemi raste që ka ndodhur në ÇKUK për shembull, ose raste tjera ku shteti është sfidu për zyrtarëve të caktuar. Kështu që edhe këtë mundet me luajt sërish rola KI-ja, nëse i bën një verifikim mirë fillt vetë shërbimit korrektues e ka bën një herë po do. Verifikimi nuk po pranon policia, si tash të bëhet. Unë po mendoj të shërbim, unë po mendoj është diçka tjetër, jo. Ideja e verifikimit nuk është zgjidhje merr, domethënë nëse ka sistemi gjyqësor i cili bëhet anketë. Jo, unë po mendoj që nëse flasim për verifikimin vetë sistemi verifikimit në Kosovë. Ka sfidu policia pra edhe çështjen e verifikimit. Policia nuk e ka sfidu OKI-n, policia ka shkel ligjet. Ligjet është shkel, mirë po është thirrë që i ka dërguar lëndë për shembull në institucionet përkatëse gjyqësisë për me trajtu, mirë po është dashur me ndërmarr masat e përkohshme. Duhet të hiqet derisa të vendoset. Derisa të vendos për gjykatës. Është dashur me marr masat e përkohshme. Çështja më e rëndësishme para krimit të organizuar me korrupsionit që është biseduar kohë të gjatë është edhe ndërhyrja e fitit në institucionin pra në një parti politike lëvizjen vetëvendosje. Si njës të mirë tyre rrethona, a duhet të ndërhyjet me njësinë antiterror, a ka pas nevojë apo ka pro dhe kundër? Policia e mbron, këta thonë se nuk është dashur. Burim? Shkurt, në Kosovë ka një logjik në institucionet e sigurisë, dhe nuk është vetëm tash, ka disa vjet, që është në nivel të lartë mbi vlerësimi i rrezikut. Ka zakonisht mbi vlerësim të rrezikut. Është e panevojshme në binjen time me shku në kësi nivellet e mbi vlerësimit të rrezikut. Dhe aksioni që ka qenë edhe publik, ose kemi pa gjithë, i përmes fitit në një rast caktuar, në këtë rast të vetëvendosjes, pasër të regon për një mbi vlerësim të rrezikut në formën ma jo profesionale të mundshme. Sepse është tepër e qartë kur përdoret fiti, si bëhet vlerësimi i rrezikshmërisë për zyrtarët policorë dhe për rendin kushtetues në rast kur duhet më përdor fiti, dhe kjo përpos veprimit, s'po e analizoj aspektin e veprimit, po analizoj aspektin e atyre që e kanë bën vlerësimin. Dhe ata që e kanë bën vlerësimin kanë dëshmuar një jo profesionalitet të skajshëm, sepse fare është në fund ka dalë që s'ka pas asnjë rrezik, apo. Me miturit. Qoftë me të miturit, sepse atë miturit mund të jetë në rrezikshëm. Po vlerësimi ose mbi vlerësimi i rrezikut është diçka që po e përcjell tan kohën. E keni pa për shembull në çfarëdo situatë që ndodhet Kosova, mbi vlerësimi ose vlerësimi i rrezikut për ato situata është skandaloz. Po vinë njerëz të armatosun. Do të flasëm pjesë veç lutëm besë të kjo, se kam punë me këtë vlerësim. Ta tham një fjali. Me këtë propagandë Ta tham një fjali.
në rastin e 28 nëntorit, ka pas vlerësim se do të përsëritet 21 janari i Shqipërisë. Ka pas vlerësim institucional, e cila edhe njëherë tregon logjikën jo profesionale të mbi vlerësimin të rrezikut. Dhe kjo është një reformë që duhet të bëjë institucioni i sigurisë. Policia është ka qenë kohë prezente, kohë angazhume, sidomos prej shtatorit tutje shkoki protestës. Do të qenë bërë pionës opozite për marrëveshjen me Brukselin për komuna, për bashkinë e komunave serbe edhe për demarkacionin me kufinë me Olën e Zi, mirëpo rasti i përdorimit të fitit në arrestimin e zotit Kullit e lëvizjeve të vendosje, varësisht çysh është po vlerësimi i rrezikut. Se zakonisht fiti përdoret ku ka raste terrorizmit, raste kidnapimit pengj, ose raste ku rrezikshmëria është shumë e lartë. Mirëpo te rasti vetëvendosur nuk e di çfarë rreziku ka shfaq, për shembull, lëvizja vetëvendosur, ose persona që kanë rezistuar atje, a kanë pas informacione se brenda ka mujt me pas dikush armë, nuk e di. Mirëpo personi që ka bërë vlerësimin edhe ka vendosur që me shfrytzu fitin për me e bëu arrestimin e zotit Kurti, më që është i gabim, edhe ndoshta e ka terrorizuar edhe vetë qytetarët e Kosovës, përdoret njësia elite e policisë Kosovës, siç është sfati i Shtetit Bashkuar të Amerikës, për me arrestu një lider të opozitës ose një deputet, është pak një sevlerësim i rrezikut, mendoj, edhe një sevlerësim i situatës aktuale. Përdoret nëse ka vërtet rrezik. Nëse ka vlerësim, mirëpo nuk është po... Çaj vlerësimi që është po bëhet, kjo ideja. Se dhe është edhe urna. Vetëm me shtu. Për arsye që na nuk jemi të specializuar në sistemin e sigurisë, pra nuk bëjmë monitorimi vlerësimin e AKI-s edhe institucionave të tjera të sigurisë. Çka deshta vetëm me thonë është sikur ta kishin mbi vlerësu institucionet e drejtësisë luftën për korrupsionin, nashta kishin edhe krimin e organizuar, kishin bërë arrestime të tilla. Këtu është edhe pyetja. Edhe ky problem, nëse më lejoni, ky problem ndërlidhet me të gjitha çto protesta që kemi pas, të gjithë këtë jo stabilitetin politik që kemi pas, të gjithë këtë imigracion që kemi përjetu ku të ri të Kosovës, do thotë për shkak të mungesave të perspektivës në Kosovë, janë detyruar për me ju drejtu perëndimit, për shkak që thjesht ka humbur besimi publik ndaj institucioneve të drejtësisë dhe në përgjithësi të institucioneve dhe nuk po ka kurfar veprimi pozitiv, iniciativë e cila me të vërtet i dërgon sidomos zyrtar të lartë nëpër burgje dhe i tregon popullit që ne jemi për të ju shërbyer ju. Dhe këto është problemi. Pra nëse nalemi të sistemi i drejtësisë, sidomos te prokuroria, pam arrestimin e djeshëm të 79 zyrtarëve të lartë në Serbi. Po flasim për kryetar të komunave, ish ministër, po flasim udhëheqës të ndërmarrjeve publike e kështu me radhë. Një akt të tillë nuk kemi të pa në Kosovë dhe pritet janë shumë të vogla që kjo do të arrihet në të ardhmen. Ti veç e bëre pyetjen më të mirë dhe na e tregova këtë gjë që ka ndodhur ditëve. I shohim, siç e tha Visari, diku rreth 80 veta në Serbi të arrestuar për krim të organizuar dhe korrupsion, njerëz të niveleve më të larta, ish ministra, kryetar komuna, biznesmen, drejtor të ndërmarrjeve publike, më me rëndësi burim. Po ti kishim sikur për ekstremizëm fetar dhe terrorizëm, arrestimet që janë bën në Kosovë, që duhet të bëhen, për krim të organizuar dhe korrupsion, gjitha raportet ndërkombëtare tregojnë se na jena keq me krim të organizuar dhe korrupsion. Nuk le mohoj ekstremizmin. A duhet edhe kjo të bëhet në këtë formë, apo një infermiere të marrën një doktor dhe të bëjmë filma me kamera? Unë besoj që e para, mase i përmendën raportet ndërkombëtare, të njëjtën kohë këtë raportet ndërkombëtare, sidomos raporti i Progresit, e shpjegon se në Kosovë mungon kjo ekspertiza e hetimeve komplekse penale për rastet e krimit financiar dhe mashtrimeve në prokurim. Kryesisht do këto janë ato pikat kryesore në cilat orientohen vlerësimet ose kritikat e raporteve ndërkombëtare. Por mos harrojmë edhe diçka. Ka disa procese në cilat Kosova do të mund të futej në këtë rrethin e luftës së vërtetë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Pezom procesi i privatizimit. Edhe ja bindjen tem. Nuk ka luftë kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit pa fillu hetimi për procesin e privatizimit. S'po tham menal ose mas menal privatizimin, ajo çështje këtë tjetër.
ideologjike e partive Jeni ose duke folur sistemit. komplet sistemin se është privatizimi, po. Për hetimin, që është një prej elementeve pronave këto, që janë elemente kryesore në fuqizimin e autorëve të krimit. Sepse në Kosovë, unë mundë me bo një dallim tepër të shkurt. Nuk është aq problem krimi organizuar sa janë bon këta autorët e krimit organizuar. Jo vetëm formë çka bojnë ata, po këta që i kanë bërë gjithë këto krime në aspektin e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Këta janë në kontrollim të shtetit dhe sistemit. Po dhe vazhdojnë të janë. Dhe vazhdojnë të jenë. Mos harroni për shembull në rastet më të mëdha deri tash që janë publike të asaj që quhej task force, funksionon gjaja edhe matute prej vitit 2010, task force kundër korrupsionit, rastin më të madh pothuajse vetëm që e kanë dënu shefin e çasaj task force. Pastaj e kanë liru dhe asgjë tjetër. Kosova nuk ka mekanizma të qëndrueshëm. Kosova duhet me bë një mekanizëm që unë e kom qujt agjensia për luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit, ani është modeli i Kroacisë, pse jo i Uskokut, që duhet më ndërtu si mekanizëm i qëndrueshëm, jo me task force, nuk luftohet krimi i organizuar dhe korrupsioni me task force. Ato janë, hajde veç bëjmë hajgar ose ta shtojmë punën. Se deshta me plotësuat çka tha edhe zoti Ramadani. Edhe ju vetë cekët edhe në fakt patët për qëllim me fokusu edhe temën tek terrorizmi. Po në fakt që kjo është edhe ajo qasje, nuk po du me ju me asociu me politikan, po është kjo ikje përgjithësisë për një problemeve kryesore që kemi pra luftën kundër korrupsionit. Zotë Ramadani e cekë shumë mirë çështjen e privatizimit. Edhe kur flasim për privatizim, nuk mund të ikim temës të ndërmarrjeve publike. Ndërmarrjet publike janë krejtësisht politizume. Pra, këtu nuk ka ndikim politik, po këtu janë krejt politizume. Dhe përgjedhen antarët e bordëve të ndërmarrjeve publike prej politikanëve, për partive politike, pastaj ata bëjnë përgjedhjen e drejtarëve. Edhe mirë, këtë publike thënë çka si dojmë. Po. Me marrëveshje, në shkruajnë marrëveshje, thënë çeta janë të mirë, çeta janë tut. Edhe merrem me mend, kjo sa ka ndikim të drejtë për drejtë në shërbimet që na i marrim prej elektricitetit, pra prej rrymës e deri tek shërbimet më thjeshta. Edhe këto janë vazhdimisht u përdorur si trampolin nga do të thotë partitë politike për me bë financimin e vetë, do të thotë për me qenë sa më të fuqishëm. Merrem me mend, nëse marrim për shembull tash prap duhet më kap në kekun edhe në PTK-n. Prokurimi i mallrave dhe shërbimeve ka arrit shumën 100 milion euro për vitin 2014. Tash e dim që është rasti i kekut dhe PTK-s që ka aty edhe sidomos për kekun e kemi privatizimin, po problemi është që prirja është tepër e lartë për me u keqpërdor kjo para, edhe me u bë financimi drejt për drejt i partive politike. Dhe na e dim që partitë politike janë fare jo transparente. Fare ne nuk dim, përveç ka disa përjashtime që nuk kisha deshur me i theksu, po problemi është që partitë politike janë të izolume, janë jo demokratike, edhe çajo kulturë, por e zonon edhe në institucionet që ne i kemi. Për fund të emisionit i kemi edhe 7 minuta krimi organizuar, korrupsioni, terrorizmi. A ka hiperbolizim të trija, apo njëna është më rrezikshme se tjetra, ku gjendet Kosova, ku i kemi problemet bërim? Unë besoj se të trijat janë kërcënime serioze për Kosovën, cili është më endemik për rajonin. Më endemik definitivisht është korrupsioni dhe krimi i organizuar, por mos harrojmë se në rastet kur Kosova ka lënë prej ekstremizmit dhunshëm në nivel të terrorizmit, atëherë kena me harru me fol për korrupsion dhe krimin e organizuar, sepse ajo do të ishte një situatë shumë më e rëndë në total për sigurinë kombëtare dhe jo vetëm për nivele caktuar, por të trijat për mua janë barazvlefshëm duke përfshi edhe ndërhyrjen e vazhdueshme të Serbisë në Kosovë, barazvlefshëm kërcënuese për funksionalitetin e shtetit të Kosovës, qëndrueshmërinë e shtetit të Kosovës. Kosova është shtet i brezhtë për këto arsye. Veç korrupsioni, krimi organizuar, po na blokon burim, na ka prish shtetin. Për momentin. Po çush na ka prish shtetin edhe ndërhyrja e vazhdueshme e Serbisë, s'na ka prish shtetin. Na ka pamundsuar me qenë shtet i qëndrueshëm edhe përhapja e ideologjive ekstreme.
Domethënë këto për mua janë 4 elementet kryesore, të cilat normalisht ndikojnë vetëm se ideologjinë ekstreme mirë kanë menaxhu, sepse shteti po e godit dhe po është shumë funksional kur po është në pyetje. Kjo për krim të organizuar ndoshta vetë shteti që është i implikuar nuk po futet. Normalisht, na e besoj e diskutuam këto, domethënë që këta që janë udhëhecësit e krimit të organizuar, për autorët e krimit të organizuar, janë njëjtën kohë edhe në nivelet larta të udhëheqjes shtetit, ndërmarrjeve publike, bizneseve që marrin tendere kryesore, pra është një farë klubi i cili nuk është vetëm një drejtim, është shumë i gjanë. Po thuj se gjithë përfshirë sa ky klubi. Për fund burim, a kemi dështuar si shtet të luftojmë këto 3-15 vite, sidomos vitin 2015, sa i përket institucioneve të sigurisë? Përveç terrorizmit cili e folëm që është. Dukshëm kemi dështu. Kosova dukshëm ka dështu në adresimin ose luftimin e krimit të organizuar dhe korrupsionit. Është shumë mirë në adresimin fillestar, për mua është adresim fillestar i luftimit të ekstremizmit të dhunshëm, është adresimi fillestar edhe kërcënimi është fillestar. Kemi dështu dukshëm në parandalimin ose ndalimin e ndërhyrjes së vazhdueshme të Serbisë brenda funksionalitetit të Kosovës. Dhe fond liberalizimi i vizave që na bllokuan. Prap lidhet me krimin organizuar. Unë nuk besoj që na ka bllokuar kush. Unë jam shumë i bindur se Kosova e ka bllokuar veten, nëse e morën për shkak nuk ja kanë dhënë në zyre, ja kanë dhënë me letër, nuk ja kanë dhënë ombudspersonit, po kjo nuk ka të bëjë me apo na do Brukseli ajo, apo e dojmë na shtetin tonë ajo. Liberalizimi viza për fund u lidh krejt me këtë që e tha deri më tash. Okej, kërcënimet po nisën te kërcënimet rreziqe shumë shkurt. Na kërcënim më i madh për siguri nacionale është papunësia, varfëria, e treta është Serbia. Barometrin e fundit është papunësia dhe Serbia në njëjtin nivel, më çështja e Serbisë ndaj Kosovës, edhe papunësia janë si lloj bomba sociale që në Kosovë që mund me kanë një prej kërcënimeve më të mëdha të sigurisë nacionale. Pastaj vjen sundimi i ligjit edhe ekstremizmi i dhunshëm. Unë mendoj që ekstremizmi i dhunshëm është rrezik për sigurinë nacionale, po është rrezik i nivelit mesëm nëse motëm. Jo nuk është rrezik i nivelit të ulët, pas në rrezik i nivelit të lartë, po nëse si shtet nuk e adresojmë, shumë lehtë mundet me u bë kërcënim për me të vërtetë serioz. Te kërcënimi i dhunshëm po vrehet ashqyqare që kur ka interes të gjithë aktorët me punu me një fenomen caktuar, me një kërcënim caktuar, siç është ekstremizmi, po ka sukses, kështu që është mirë që kjo provojë me kalu edhe te reformimi i sistemit të edukimit, edhe të luftimi i krimit të organizuar, edhe të luftimi i korrupsionit, edhe të krijimi i institucioneve stabile të qëndrueshme. Se na po kemi problem për gjitha këto, po kemi problem me institucione stabile të qëndrueshme, stabilitetin politik, por do të thotë, deri para 3 viteve ne nuk kemi vrejë që kemi mungesë stabiliteti politik. 3 vite e fundit qytetarët e kanë kuptuar që me të vërtetë edhe mungesë stabilitet politik do thotë vetë dhuna ose vetë problemet që punojnë brenda institucioneve po reflektojnë si kërcënim përgjithësi për institucionet e sigurisë, edhe shtetin përgjithësi. Te liberalizimi i vizave edhe pse jo, ka, nëse e shohim historikun na kemi pas 2 fish 3 fish kritere më shumë, po kjo është mësim i nxjerr PBE-s për shtetet që kanë ndodhur. Çdo kusht që del PBE-s qoftë në rrethës liberalizimit të vizave, qoftë në dokumente të tjera, është mirë për neve se na vojnë vrejtë çështme për misu vetën si shtet. Edhe nëse nuk kemi mos harrojmë edhe ambasadorat këtu na thanë që jena hajna. Na nuk e kemi, unë po mendoj që a përkthehet kështu burim? Absolutisht. Nëse kisha pas. Sidomos ai anglez tha lënë më këtë punë se me konferenca me kësin nuk luftohet krimi. Ose me slide ose me PowerPoint që edhe ju e keni prezantuar më herët. Problemi, pra kërcënimi kryesor po mbet tani është që korrupsioni. Edhe kjo është një prej kushteve që edhe përmendet për liberalizimin e vizave. Dhe këtu problemi është prokuroria e shtetit. Pra edhe gjykatat, po nëse prokuroria është e aftë me bë do të thotë vendime konkrete të bazuara në fakte, atëherë do të thotë gjykata ka pas shumë pak mundësi për me i dënu njerëz ose edhe po i dënon ata visar 60 milion euro pasuri e dënon një vjet me kusht rasti i kryetarit të gjykatës. Po, edhe shumë probleme tjera. Po çka është më rëndësi është ma herët e ceka, 79 zyrtarë të lartë janë arrestuar në Serbi, po Serbia ta kemi parasysh. Edhe për marrim si rast që nështë kjo është një për modeleve më të mira, po prap jena në të njëjtin rrym. Serbia ka 3200 gjyqtarë, edhe 200 milion investime pra në sistemin e gjyqësisë, ose i ka 850 prokurorë.
Të na i ki vetëm 139 prokuror, 350 gjyqtarë të cilët janë të paguximshëm, mbi gjitha që receka më herët edhe të pa aftë, për me një korupsionin në mënyrë më efektive. Pra nëse na dojmë me ndryshu sistemin, atëherë duhet më kap në sistemin e drejtësisë, me i fuqizu gjyqësinë dhe prokurorinë, duhet edhe këtë zyrën e prokurorisë disiplinore, ku masat disiplinore ju paraqiten, do thotë ju aplikohen gjyqtarëve dhe prokurorëve, kjo duhet të përmirësohet, për shkak që i ki 7-8 inspektorë të cilët nuk din as ç'është është puna e saktë në mbrana gjykatave. Pra ne nëse duhet kapemi në sistemin e drejtësisë dhe si ta ndërtojmë këta për mbrana. Pra si të krijojmë integritet më të lartë mbrana institucioneve të drejtësisë në mënyrë që këto me qenë sa më efektive në luftën kundër korrupsionit. Me shtimin e numrit të gjyqtarëve të prokurorëve, kjo është një qasje, po prapse duhet me kriju prokurorë gjyqtarë të cilët janë me do të punojnë devotshëm dhe kanë guximin e plotë për me luftu korrupsionin. 2016. Çka? Viti më sfidues në siguri dhe stabilitet të Kosovës, viti më përcaktues për qëndrueshmërinë e Kosovës në tanësi. Është vit sfidues. Tani që është shumë vit sfidues, kjo deklaratë jashtëzakonisht. Unë besoj që është viti jashtëzakonisht sfidues viti 2016 edhe në raportet mbrëmshme dhe në raportet jashtme të Kosovës. Deklaratë. Skend? 2016 mundet me qenë ma vështirë se 2015, sepse me të vërtet varet se erdhme, po mendoj edhe aty varet vendimet e FSK-s, se çka do të ndodhë ushtria jo. Policia e Kosovës i ka nënshtu disa reforma shumë ndaja, varet se sa do të ketë sukses ajo. Kërcënimet do të rriten, sidomos migrimi, azil, njerëz që do të kërkojnë azil në balkonin perëndimor. Azili do të ndikojë po ashtu edhe në marrëdhënien edhe veç shtetit balkonin perëndimor, se kush do të marrë refugjat më shumë edhe sa do të kenë kërcënimet kujtore. Po ashtu edhe antarësimi i Kosovës në organizata ndërkombëtare anale, që është sfidë shumë e madhe edhe këtu varet se sa do të kemi progres. Do të është një vetë presioni për luftimin e krimit të organizuar, korrupsionin do të rritet, gjykata speciale, ka shumë sfida që do ta. Kjo është e nxehtë. 2016 ma pak hajnia më shumë. Po s'paku e dim që ka vullnet më të mirë, e sidomos pejt ndërkombëtarëve që do të korrupsioni të merret, do të ka presion nga ndërkombëtarët. Na gjithë pedim problematikën, pra ka shumë iniciativa, shumë plane, shumë strategji të cilat nuk po janë efektive, kështu që duhet të orientohemi më shumë në një institucion. Po s'paku ka një farë lloj përmirësimi apo vullneti që institucionet e drejtësisë, kur flasim për polici, në fakt edhe FSK-ja, që kanë marrë hapat fillestar për krijimin e planeve të integritetit. Pra peshojmë që nëse ne duhet me qenë sa më efektiv në luftën kundër korrupsionit, atëherë duhet strukturohem, duhet të krijojmë integritet të brendshëm sa më të mirë, sa më të lartë, në mënyrë që qeverisja e brendshme me qenë më efektive për me ndjek ose me promovu integritetin në përgjithësi. Unë ju falenderoj shumë që gjatë të kohët vinë edhe të bisedojmë për çështjet e institucioneve sigurisë dhe për sfidat që i ka Kosova edhe për vitin 2016. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit juve. Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket debatit për institucionet e sigurisë, sfidat dhe gjitha çka do të na përcjellen edhe në vitin 2016, e sipas analistëve këtu do të jetë edhe më nxehtë. Ju falenderoj për momentin dhe natën e mirë.